Unë nuk e di as pse po vjen mu. Kresha, sepse po vi? Xhelozia është punë, vab. Kto është xhelozia se çishë vetë e vesh yll. Po normal që s'e mirë. Jemi në lojën TikTok na sa Gjuni. Po Gjuni çato i di mirë ato i konsumir. Mirë. Po di më dhësh emision. E kena po, e kena po ti. Ti ka dështu karriera dhe ardh këtu për murin gjall. Më ka dështu karriera. Ti ka dështu karriera. Muj me dalë son të më dhe shë emisionin edhe ti mas të met pa buk. Jo, jo, e ki provu, e ki provu, veç a ka njës edhe banor të nshme me kajt. Edhe më ka një prap. Co është punë gjelozie? Mu po më vjen shumë keq. Si babë është shumë i mirë, po si analist jo qaq. Po, veç ju trit, kujtoni që analist është taj që i bën analizat e gjakit ose se jeni të smut, adi? Na jena të smut, pak me grep po. Kullera jeni, jo, kështu jeni kullera dhe me këtë smut, baba, shumë smut jeni. Babi, ajo fore u hek më të prej sistemit. Unë e i rujqë aty se si dijet e kom të avanin të mushme. Êshtë 2010 ajo fore. Sko ka shumë e moqme. Unë e i rujqë forët e moqme në të avan se si dijet ju këthejet moda apet. Okej, zakonisht këtë, nuk i dijet kur shka, ju të rritë po keshni me do sen e tjera këtë dhe vëdalakina. O mirë mjë këthuj humorit për pashem, jo me bukë si emisionet për shtë të degenerume. Kresh, une muj me smja qëllu, po une për momentin, kur kom folë për Elizabetën, kom thonë, është ma mira, aja mund dhe tash me fletë në gjumë, edhe me thonë, unë është në gjumë, aja. Unë për momentin kom folë. E ti tash qyshe shenë, nuk e di, një njëre që është qutë, i thua është qutë, që është në gjumë, është në gjumë, po nuk mund është me thonë, valla ka thonë baloni është qutë që kjo po flenë. Ti fole për vetën tonë të fole. Ti për mdo këtë i ki marra shkollën e klejës, më ardhen prajmë edhe hëtë sa ma shumë që po bëj zhurmë, sa ma shumë që po bëj zhurmë, unë e bërë që edhe buna mirë. Kresha o kresha, asë me klejën, asë me hoxën, asë me priftin, asë me kërkon. Unë jëmë kresha. Unë jëmë konë kresha, kresha du me metë. Po dhe po... Qikë du me metë? Mu me më përzi me kle, me kik, me ato, ju. Kike në përzi me le? Unë jëmë qiky, qiky ko me konë, qiky ko me dekë. Qka është, qka shë? Qka shë ti? Full. Qka shë unë? Fulli. Tashti i kemi drejtë dhe parabarta. Ti e baba, unë jëmë publiki. Kiken... Për dhere sa jëmë publik, kom drejtë për me shprejat mendimin tenë. Jo, nuk e publiku, ti e... Se jonë mendimet e lira. Jo, nuk e publiku se si keni kuptu ato karrika, ato e në matë nësishme se publiku... Une ku shkën shpitan, unë jëmë publik. Atje po, këtu sonë dhe shka të folë... Une që kom pasi për publik, po vi që të që po foli. Aha, falëru i po. E vërtet, falimin të rrënë. Pashtë më nësime kuptu që në ato karrika nuk vini vish me u reklamu, po vini si ish banor. Si njerëz me përvoj që e keni përvu me qenë pjesë shtëpis edhe prej... Bagajit që i keni, sa do që i keni najt në qpi, ju e kuptoni se qka pëndodh me banort, ose jep një mëndime të juja se që shduen më konë banort. Kjo është, po me shfridzu kariken, po foli edhe, po i gjuna dhe se mjë gjujt banorve apet, okej, po mjë gjujt valionit, e din që bosh me bosh i famë shumë ase. Abdi, e tash... E keni marë shumë tragjike këto. Bëma një follow-on TikTok. Këtë trikin që ajde se po bona interesant këtu në prime edhe po bëj zhurmë, abdi, duhet pak me fakte me folë. Une me fakte folë, ati vetë ki folë atjallë, nëse dhe me më hutë ashti atjallë. Po, po tha gabime ki folë. Une s'gabime.